We gather now for this historic moment, commemorating the 100th anniversary of the Albanian independence from Ottoman rule, acknowledging the courage and heroism of the Albanian people, Christians and Muslims, to rescue the entire Jewish population of Albania during the darkest years of the Holocaust. We're grateful to the Albanian American Civic League and the leadership of Congressman Joseph Djergardi and Shirley Korzdjeradi and Ron and Karen Vetner. Two peoples that have been oppressed, dispersed, but now they come together. Are you happy that we're together today with the Jewish people? I want to introduce you to a good friend of mine who helped me get elected in 1984, Ronald Retner. He's the chairman of this. He and his wife, Karen, are philanthropists. Well, I would first welcome all of you here to this historic event. I learned from Joe the important contribution that the Albanian people made in rescuing their Jewish population during the Holocaust. Many Albanians did this at their own peril. They did this and risked their lives. It's not only a message of Albanian heroism during World War II, more importantly, it's a contemporary message. The Albanians did not turn their back on a discriminated minority. The same message should have been instilled in the world with Rwanda, with the bloodshed in Sierra Leone, with the bloodshed inflicted by the Serbians against the Croats and Bosnian Muslims. There are too many cases in the contemporary world where people allow indiscriminate punishment, indiscriminate suffering, and indiscriminate manslaughter. I also want to congratulate the Albanians on their 100th anniversary of independence from the Ottoman Empire and Ottoman repression. Joe and Shirley are a power couple, are they not? My golly, give them a hand. And I will continue to work in Congress to strengthen the U.S. alliance with Albania and to ensure that the Albanian people will never again face the world alone. For I am proud to call myself a friend of this heroic people. Muchísimas gracias. I like to informally refer to Rabbi Shem Tov as the ambassador of the Jewish people, as his headquarters is located at Embassy Row, and every problem confronting the Jewish community globally and locally manages to capture the attention of the rabbis. Jacob had to face his brother Esau, who was evil and tried to destroy him. Of course he prayed. Of course he had gifts to give him to make peace, but he also prepared with strength. So today we salute the United States of America, we salute the courage of the Albanian people, and we salute the eternity of the nation of the Jewish people. Thank you. On behalf of the government and the people of the State of Israel, thank you very much. It was proven then, and it is proven today, that Jews and Muslims could be friends, that Israel could become friends with a Muslim country. And we look forward to continued relations between Israel and Albania. During World War II, the Muslims and Christians took Jewish refugees into their homes in order to protect them again from the Nazis. Thank you. Thank you for all that you do to set an example for others around the world. I am happy to report that Congressman Dana Rohrabacher and Congressman Gerald Nadler introduced on November 15th in the House Committee on Foreign Affairs, House Res 812, recognizing Albania on the occasion of its 100th year anniversary, and commending Albanians around the world for the saving role they played during the Holocaust. God gave us a terrible responsibility. We have to prove to the world we believe in those principles, and it's tough, and it's complicated. And the Joe and Shirley's dedicate their whole life to this. It's up to us to dedicate at least that time that we can afford to make sure that America stays on this track. I wanted to come today to recognize
this celebration, and also to recognize the efforts of Joe and Shirley of standing for what is right. This year, we are celebrating the 100th birthday of Raoul Wallenberg. It was Congresswoman Nan Hayworth who not only introduced the legislation, but spearheaded the effort among her colleagues to have Raoul Wallenberg recognized with a Congressional Gold Medal. And the fact that Democrats and Republicans alike so cherish what the Nation of Israel represents and what I'm confident what the Albanian people need to have to honor their own peace, freedom, and autonomy. It is the decent of all faiths who must stand together against the indecent of all faiths. So when you ask someone after the war, why didn't you do anything? The person's response often was, well, what can I do? When you ask someone from Albania, why did you do what you did during the war? The response was, what else could I do? Big difference. I'm here solely to attend this occasion. And I'm telling you this not to ask for your gratitude, but simply to give you an idea of how significant I think this celebration of the 100th anniversary of the independence of Albania is, and to bring you greetings from the entire American organized Jewish community. Senator Schumer has been a great friend of the Albanian people, and he is as well as the greatest spokesman of our time for the Jewish people. And we at the top of the list are the people who really helped forge the friendship between me and the Albanian community, and that is Joe and Shirley Giaguardi. Thank you for your great work. Yesterday, I introduced Senate Resolution 601 celebrating 100 years of Albanian independence. The resolution commends the people of Albania and Kosovo for protecting and saving the lives of Jews who lived in Albania or crossed her borders seeking asylum during the Holocaust. At the end of World War II, where 6 million Jews were brutally exterminated, Albania was the only country in Europe with more Jews than when the war began. When we were visiting in 2007, when Yad Vashem recognized the Albanian role for the first time, he pointed out something of tremendous importance. He said, look at who was involved in the final solution, so-called, the extermination of European Jewry. These were products of the German Enlightenment. These were people with doctorates, PhDs. These were the people that murdered 6 million Jews. And then look at the Albanians. Who were they? Many of them without any education. What did they represent? The finest element of humanity, of morality. It's not just Joe and Shirley. There are several people on our board in this room today, not all of them. There are about 40 from around the United States, but some came around the United States. And I want to, please withhold your applause, but I would like each one to come up and please stand in front so that you can get proper recognition. Please give everyone a resounding praise and applause. I'd like to call up Bob Levy, the chairman, the newly elected chairman of the National Council of Young Israel, representing hundreds of synagogues across the United States with hundreds of thousands of members, to please deliver brief greetings. On behalf of the National Council of Young Israel, which represents 25,000 member families from around the United States, we want to offer the collective congratulations to everyone in this room. In 1939, there was something known as the Wayne Rogers Immigration Bill, which would have permitted 20,000 Jewish children under the age of 14 to come to these shores. That was defeated. So I think to fully appreciate what Albania did, one had to look at our country and what we did not do. So thank you, Albanians, for what you did.
Remarkably, the story of Albania's heroic Holocaust rescue was repressed and buried during the nearly 50 years of brutal Stalinist dictatorship. And were it not for the leadership of Congressman Giorgio Gardi and my late husband, Congressman Lantos, it might never have come to light. I'm very happy to introduce Lecha Reznicki. He is the great-grandson of the only rescuer thus far recognized by Yad Vashem, only because, I mean, there are others, but because, one, he played a leading role, and he'll tell you about that, a very important role, and also because there was still a survivor who could identify him. My great-grandfather, Aslan Reznicki, was one of the leading members of the Nazi resistance in Kosovo, who devoted 6 years of his life to saving Jews. My grandfather, Mustafa Reznicki, an adolescent during the war, assisted him, and for the rest of his life, he preserved and carried on the history of our family's role and that of other Kosovo Albanians in rescuing Jews during the Holocaust. And it's very, very important that we fill the gap in the Holocaust literature and that we continue to reveal what Albanians did. We are very, very proud that our father, Arif Alichkaj, was part of these people, Albanians from Kosovo, who did help Jews survive and pass to Albania safely. He died without knowing that he might be recognized today and also be recognized by a U.S. resolution. He would have been very happy to know that. The grandmother of 14 children and the great-grandmother of 9 with 3 more on the way. This would not have been the case if it hadn't been for the good Albanian people who saved us. This is not simply saying saved us. A, we were not refugees in their eyes. We were guests. Before I forget, there is, believe it or not, in the room, an Albanian family that was recognized by Yad Vashem, the Nosi family. I guess they live in Maryland. And they saved a family of Jews called Menahem, I believe. And Gregor, the son, is here. Thank you for coming. The communist government never allowed the Jews who were rescued to connect with the Albanians who rescued them. But they received the letters, took them, and put them in the archives. That was the file I had. So one of the things that we're going to do, our Albanian-American Foundation and Civic League, Shirley and I, are we're going to lobby Yad Vashem to make an exception for the Albanian people, because people like Arif Alichkaj cannot get the award because there's a strict rule that someone has to be alive to give verbal testimony personally before that happens. Well, in the Albanians' case, look how many people died in 47 years after World War II. It's nice, particularly in Washington, to be able to come to a celebration and to celebrate not only the 100th anniversary of the sovereignty of Albania, but to also celebrate the 100% rescue of the Jews in Albania from the Holocaust. As a child of a Holocaust survivor, unfortunately, my father was not from Albania. If he was, his entire family would have survived. Unfortunately, he wasn't. My Father in heaven, Avinu Shebishamayim, Ribbono Shel Olam, please bless all the assembled here with long life and health for you and your families. Thank you. Thank you. Thank you. Shqipëria socialiste është një vend paqëndrueshëm, që nuk kërkon të kërcënojë ose të friksojë njëri. Me politikën e saj të jashtme të drejtë dhe korrekte, Republika Popullore e Shqipërisë ka sinuar kundëherë që me të tre fqinjet e saj që ka rreth rrotull të rrojë në fqinjësi normale, në qoftë se ndonjërës prej tyre, jo për fajin tonë, nuk i pëlqeka kjo fqinjësi normale dhe korekte, atëhere aq pun në prish. Socializmi çdo ditë më mirë lulëzon në Shqipëri. Monarkofashistët grekë kanë gati 25 vjet që deklarojnë se janë në gjendje lufte me Shqipërinë. Për arsyen bindëse se Italia fashiste
që sulmoj me armë dhe pushtoj Shqiprinë, më 1939 sulmoj dhe Greqinë. Duhet një logikë fashisti grek që të gargariset 25 vjetë me rallë me këtë ide geniale dhe unikale. Por ne u themi fashistave grekë, nuk e shikoni ju prish Giza Republikës Popullore Shqiprisë se ju deklaroni se jeni një gjendje lufte. Por ne e kemi për detyrë si paralajmërojmë. Uleni Bishtin. Se në rast se do të gjini në aventura, do t'ju ndëshkojmë rëndë. Në qovë se ju do të godisni kufit tona, ne do t'ju kthejmë në kërma. Në qovë se mendoni se jeni e prorë në njerëz dhe në armatime, dhe Shqiprinë socialiste do t'a gërtisni shpejt e shpejt, provojeni sa ju vlenë kura. Në qovë se ju mendoni të si një zjarri në kufit tona, ne ju themi se zjarri që ju ndizni do të përveloj vatra tuaja dhe atëhere do të qërohen mire tapet. Do të vijen me dojmos të vënd pa drejtësit e mbla që janë bënë Shqipërisë gjatë historisë nga klikat shovinistet Balkanit dhe imperialistët e ndryshit. Nduar miq, mirëmbrëma, takohemi përsëri në Fokus. Ju falenderoj për javën e kaluar. Patëm një temë, folëm për Hamit Matianin, ndaj të cilit propaganda e kuqe për 55 vite është munduar ta portretizojë si një kriminal dhe dënimi i tij me varje ka ardhur edhe përmes librave të sigurimcave, sikur ishte një mizor që kishte thërrur të birin ose kishte thërrur vajzën, por në fakt i biri i tij për herë të parë përpara kamerave solli të vërtetën sipas versionit të tij. Dhe kur dikush më tha që përse nuk merr edhe nga krau tjetër, unë i them se ata kanë folur dhe kanë shkruetur për 55 vite dhe nuk kanë drejt të shpifin dhe të kenë propaganda i këtyre figurave. Hero apo kriminal, ne ja lejmë shikuesve, por në emisionin e kaluar sollëm shumë fakte. Jemi munduar që në emisionin tonë të japim një hapësirë pikrisht asaj pjesë të errët të historisë sonë, të historisë kombëtare, të japim një pjesë jo të vogël emrave, personaliteteve të cilët nuk njihen, sidomos nga brezi i ri, por edhe nga brezi im, por edhe brezat e tjerë, sepse ndaj tyre ra pa mëshirë, siç e thash, propaganda e kuqe. Në 25 prill të vitit 44, Radio Tirana ka dhënë një intervistë që kush ka qenë gjallë në atë kohë mban mend, fliste Xhafer Deva. Një tjetër personalitet ndaj të cilit propaganda e kuqe është munduar të na japë si kriminal, si kolaboracionist, por në fakt ai e mbylli jetën në Kalifornitë të Amerikës si në shtetas amerikan. Dhe nuk ishte rastësi që në Radio Tiranën Xhafer Deva, ministri i brendshëm në atë kohë, i kthen përgjigje generalit anglez Hills, i cili e kishte akuzuar si bashkëpunëtor të gjermanëve. Dhe Xhafer Deva thotë që unë nuk kam qenë, nuk jam dhe nuk do të jem kurrë në shërbim të gjermanëve, ashtu si nuk jam dhe nuk do të jem kurrë në shërbim të anglezëve apo amerikanëve. Unë kam kenë, thot ai, në shërbim të shqiptarve dhe do të mbes gjithmonë në shërbim të vendit tim. Xhafer Deva është një personalitet i cili kryesoi lidhjen e dytë të Prizrenit
natyrisht është akuzuar nga komunistët për Katërshkurtin, masakrën e Katërshkurtit, kështu na ka mësuar në shkollë, por nga të dhënat e fundit, nga arkivat del që nuk janë vrarë 80 ose 84, siç thoshte propaganda, por janë rreth 16 ose 17 vet. E gjitha erdhin pas atentatit ndaj tnipit të tij, por kjo është vetëm një pjesë e vogël për këtë figurë, e cili kryesoi bashkimin e Shqipërisë etnike, erdhi nga Kosova në Shqipëri duke marrë postën e ministrit të brendshëm, pastaj me largimin e gjermanëve, ai shkoi drejt Austrisë, Italisë dhe përfundoi në Amerikë. Natyrisht që kur flasim për personalitete të tilla, diskutimet janë shumëta, sepse le të marrim rastin e Amit Matianit, siç e thashë në fillim. Është realizuar një film i propagandës, ku për ironi, skenarist është Vath Koreshi, i cili nuk jeton, por njerëzit e tij, xhaxha i tij ka qenë pjesë e bandës, po të them, nuk kam qejf të them e çetës Amit Matianit, dhe natyrisht që skenari nuk paraqet realitetin e vërtetë. Duhet të jemi real, duhet të sjellim përpara jush edhe pjesë të historisë që nuk janë shkruar dhe thënë kur. Ndaj, do të kemi sot fotot e rralla. Fotot kur është kapur Hamit Matiani. Në qoftë se do të shikoni insertin tim, janë foto arkivale, fytyra e Hamit Matianit, shikojnë i vetë, por mua nuk më duket fytyrë krimineli. Ka një qetësi, veshja është amerikane ose angleze nga bazat e NATO-s, është parashuta e madhe, janë armët me dyzin. Do të kemë dhe një segment brenda insertit nga një film i propagandës kuqe, si i përshkruajnë ata diversantët, por edhe nga gjyqi i Hamit Matianit është një foto, ai nuk është i qethur, qëndron me shpinë nga kamera, djathas janë disa ushtarak, duhet thënë që këtë operacion e drejtonin oficerët e KGB-s. Ndaj mos të mburen kot, sigurimsat, ishte filbi që jepte informacion, pati kjo një të mirë sepse zbulimi ose flijimi i Hamit Matianit dhe të tjerëve, solli që u zbulua filbi dhe mbase shpëtuam nga një katastrofë atomike që përgatitej në Kubë. Inserti për të kthyer në studio. Thank you.
Jemi këtyrë përsi në studio, pam disa foto, foto dhe para kur Hamid Matjani, eroj Maleve, diversant ose kriminell i përshkuar nga komunistët, u kap në atë lojë, në atë radiolojë të maftë famshme, si shtash dhe emisionin e kaluar, ambasada amerikane, pra shteti amerikane, ka dëmshpërblyer familjen Hamid Matjani, të rrë 20.000 dolarë. Ka pasur dhe një gjyq ndaj Rajersonit për këtë, se është pretenduar që shuma ka qenë më e madhe, kanë qenë 16 familje që e kanë përfituar këtë, ndërkohë që shteti shqiptar nuk jep asnjë dëshpërblim për këtë kategori luftëtarësh. Sot do të kem në studio njerëz fisnik, kam Klara Mirakaj Merlika, Tanush Mulleti si ftuar i përhershëm për këtë temë, zonjën Sose Nikoli e bija Nik Sokolit Vata. Ta filloj me Sokoli. Nik Sokoli ka qenë pikërisht nga ta shqiptar, nacionalist, që qëndroj duke luftuar në Male deri në vitin 1949. Dhe kjo soli një kalvar të gjatë për familjen tuaj. Ju u internuat që në 45-ën? Ne fillimisht, sa erdhi brigata e parë komuniste, ne mori krejt familjen njëherë, por me qenë se nuk ishin internu të tjertë, nuk ishin kriju, halo, morën vlanë 7 vjeqë e nanë në maqunë në burgun e madhë në Shkodrë. 7 vjeqë? 7 vjeqë. Viti ishtë 24? 25. 25. Sa, fillimisht. 7 vjeqë në burgë? 7 vjeqë në burgun e madhë në Shkodrë, e bile bile e mërshin ata disa njerës që kishin shpirt, ata policë të nëzirin për jashtë se fëmija 7 vjeqë në burgë. Aty ishte shoqja Nok Gjeloshit e gratë tjera të dënum me burg, po këta i kishin që se nuk ishte kriju hala kampi njerës internimi. Sa fillun të internoshin familjet e tjera, si që marë ka të mirë akte, tjere u mush plot, atëherë na morën edhe ne. Ne jetojshim se shpit, na i dojshin pasunin, na i morën e gjitha, jetojshim, flenjshim në muret e shpisë, se në kohët Gjermanit ishim në përshpela, se baba imi ishte anti, se ishte me grupet engleze, zbarkonin avionat në atë kohë për me nimu forcat në ato luftra atje, edhe ne jetonim mërëna mureve të flenim aty në shpit në Djegune. Ne mureën me njëherë, me muaj jetoj i vlaj në burgë, se thashu bo shpejt prapa jo, duket se nënë muaj. Me gjithë nanën burgë, atëherë ne në murën, në bashkun me familjet e tjera, në qënë në Berat. Fillimisht? Fillimisht, drejtën në Berat, fillimisht në Murat Qelpi, mansanaj nga Murat Qelpi, në qënë në Kalasë, duke si kur jena njërë. Pjesë qyteti? Edhe në kanë majtë në Berat, deri në 29-ën, kur atëherë në rej regjimi i Titës ato, ne atëherë në murën nga Berati, e në qënë në Tepelen. Vlanë dhe fmitë, se rasë mund një madhe i myti fmitë në Tepelen, krejtë fmitë e vejgjëli lirunë. Dhe vlanë e lirunë, vla i iku atje në fshatë, edhe atje hiku edhe i fmi, masi hiku, murën kushrit e mi i prunë në Tepelen të internumë. I prunë në internim për vlanë, edhe nëna ime vlanë tim nuk e pa u deri në kone demokracisë. Pikërisht një foto nga foto që të reguam ishte nga Tepelena, nga kampi Tepelenës. Sa veta kanë qenë këto stala, këshin qenë këto ku i futën Tepelen njerëzit? Atje në Tepelen ishin gazerma ushtrie. Ishin gazerma ushtrie, ishin të rëthum krejt me tela, ishin krejt mëllun, vdishin njerëz për dit. Nga 8-10 centim për njeria, kamera mund të ndjeki, po vazhdojmë zonjë. Plus nga të vdekunin që vdishin u vranë edhe disa, maj me një grua një djallë, edhe nga minet aty se ishte vend ushtarak, se ishte bo lufta, italo greke, atje ishin halo ato me turinat, e të i bo me hëngë rajo. Jetoshin gjithë familjet në këtë foto që të reguam që e ka realizuar lek për vizit cili ka qenë vetë internuar? 350 vetë dheri në 400 vetë në një gazerm jetonim. I binde rreth 80 cm vend për njëri. Për shdo familje caktoj një apsire vogën. Me krevata drunit, me kate. Kishtë rreth 600-800 të internuar? Po, njerëzit si vdishën aty, ne ishim të vegjel, po prindit tonë ne në qojshin me bajt drun, me marrë në për drun në për mal, për zëtën nur me kalu aty si për vjosës, në qojshin me punu në rrugën Tepelen Mamaliaj, atë rrugë e kanë nërtu
prapë të internumit. Por nërë gjitha këtë bujtje që kishim në aty, nuk ne mëngon të mirë kuptimi e shëshnia, më kupto se ishim të rëthumë. Se unë për shembull isha vetëm me i nanë e me i motër. Sa vjeç keni qenë zonjë kur... Unë 11 vjeçë kur jam internu në Berët. Si e kujton ditën e parë? Edhe... Atë vajtjet për sëmë të themin Berat, një fëmijë 11 vjeç. Që me kujtu, nuk... Me thënë të drejtën, ndoshta ishte edhe Zoti me ne, ose ishte edhe mosha që në nepë të gjallni, dhe nuk e humshim vetën aq sa duhet shumë. Për kundra zi, sot ne mundon ma tepër, sepse të gjitha na filmohen, si kur për na filmoni ju ne, na filmohen gjitha vujtjet e jetës, na filmohen të ashtin plesni, dhe na turturojnë më shumë se atëherë. Zonja Klara, edhe ju paka shumë Merlik, Mirakaj... Po, në 25-ën, kam qenë 10 vjeqe në klasën e 3. Më falë, keni lindur ku? Unë kam lindur një balët Puks. Puks, po. Po, e vogël shumë, kam shku në Prizren, se baba im merësh me tregti. Edhe atje kemi qenë. Nga bombardimet, kam hum një vjetë shkollor, bile, se delshim gjithë ditën kalan e Prizrenit, se bombardohësh Prizreni, u mërzitëm edhe shkum në katun një balë, me shpëtu nga bombardimet e kam hum një vitë shkollor. Kaluam në Shkodër, në 24-ën, se e dishim që do vinë të nga djegin e të nga bajnë, dhe shkum në Shkodër nga katuni. Atje, në qeshorë të 25-ës, isha në klasën e 3-të në shkollë, kur jam këthy nga shkolla, kam gjetë policinë atë mërëna, në shpi. Në shpi, djalin e aqës e kishim 2 javësh Simon Mirakën. 2 javë. Që sa po kishte lindur, kanë ardhë policia. Gjëja që më ka bë shumë përshtypje, ishte që me njëherë morën pijet, tupi. Kishim Partizan. Qik, po se, kishim një qikë pijet njëra se na kishte lindë djali dhe doshim e prit njerëzit, fillon tupi. Fillum të nda plashka tona, kjo është mirë për filanin, kjo për filanin. Hajdut. Me një një tjetërin, neve në kanë marë ashtu si që ishim vesh, unë me grykëcën e shkollës, e me qantën e librave kam shku në atë burgun që kam gjetë në anën e sosës, Berat. Me gjetë djalë në Shkodër. A në Shkodër në fillim falë. Aty kanë ardhe dhe Gjon Markagjont, ka pasë shoqe Gjelosh Lullit që kisha halë edhe ajo. Do me thënë, ne në 25-ën qishim me ratës, teze, daja, nipa, mesa, të gjithë kemi qenë njerës të përsekutum, kush vdek, kush në mal, kush vdek në për internime. Unë ju thash qëpar kërë takohem, nuk mjafton një mision kaqë për me të regu ato që kemi për të regu. Thash Sherezadja ka pas një libër, 1001 që ka mujtë me shpëtu pa e vra sultani, si që vriste gjitha gratë një natë që rrinte me to. Unë kam 2001 të gjitha të vërteta, të gjitha gjana që nuk merën me mendë si mund të jetë njëri ju gjallë sotën këtë mosh e që kemi kalu. Në sefte nga quen Berat, nga kanë zbrit në breg të lumit, pa shpi, pa gja, fryti njerë, në mushën sytë me ranë, goja me ranë, më vonë nga dreka, dili për vlonte, nga kanë që në bortë një kopshti, kemi najtë aty i copërë të madhe, doshim ujë me pi ujë s'kishte, shiqin ujë me borë në Berat, edhe kemi shku, kemi ble pak ujë me borë që nana tona, nga kanë dhanë me pi pak ujë, se ishim tha, vetëm të lumi pi më ujë, edhe kur erdhëm aty s'kishte ujë. Mësën e, në kanë marë, në kanë qënë nëra që le pije. Aty jemi bashku gati gjithë në familja dhe shmarëshit, Gjon Markagjont, ishin edhe nga Dibra, Kalosht, Nërejt, gjithë të familje që ishin familje të mëdhaja, 25-a i kam ledhë në Berat. Po njërzit, nuk nga si, qeshin me kaqë. Si silëshin njerëzit? Ne në kanë qitë, lagjin e për Berat, sepse Beratshit janë populli urt, populli mirë, edhe nuk i harrojmë kur tregtarët e Beratit në thoshin, hajde një merë një qatë kini nevoj, në qoftë që delin në herë në liri,
mundeni me i pagun. Qoftë se s'delni halal se do na marrë komunizmi pa na erë fare, të paktën mos leni fëmijët me vdek nga uria. Pra kishte edhe njerëz fisnik. Vetëm bukën that na jepshin berat. S'kishin vuaz gjell hala. Nga berati mos ne na kanë qenë kuqov. Këtë nuk do ta harroj kurr. Kur na kanë qenë familje me fëmijë për me punu nana tona, se ne s'ishim zot me punu. Na kanë zhgarku në mes të natës në fushën e Kozarës, aty ishte edhe kampi të burgosunve, binë të shi, të një ulik ishte disa kashta dhe ca druj, jemi mundu me ato drujt me hapë një si shpela, aty edhe kashtat me avusi, për 31 veta kena najtë mrendve të mdëvena ka piku shiu, që kemi regullu një si punë kasolje që jemi mledhen kamp gjithë. Në mëngjes ka arë një pandi që mi emni nuk jam ajmen, ishte i të mërshëm, a? Fityrën si harën? Kur se harroj, kartë të bërtit kush i ka prek kashtat. Nëna ime si me madhja këty në grave, ta i kam prekun se kishim fmitën shita, dhe t'i vend gjitha në vend ashtu si kanë qenë. Na kanë shpërda masënej në përshpijat e fshatarve, na kanë lanë disa kohë aty, masënej na kanë marë, na kanë qunë valija si Tiranës. Mas dy mujve që kena punuat. Nga kuqovën valijës? Në valijës si Tiranës. Ajo që quatë kampi i kamës? Në 26-ën mu më kanë vëra babën në malë, pashuk bibë Mirakaj, edhe në vend që me në liru... Në këta batalionet e ndjek e sigurimit? Po, sigurimi. E dini u që nga këta kemi dhe në politikanë që bile, bile eshnat e ti, i karujt një plak i shpisë, kësaj shoqe si ashtë bashkë me mu si motër, se jo si shoqe, se me vërtet e njofim edhe si motëra njëna tjetërën dherim sot. Se vujtjet e halët njerëzit i bënë shumë të dashëm njëna tjetërën. Eshtra të jaruajtën? Po. Edhe na i karujt eshnat e babës, edhe kur karë demokracia, na ka lajmëru ecni, se unë mund vdes se jam shumë i vjetër, e nuk kini me gjetë ma vorën kur, me zi e kemi gjetë vorën. Si shumicat të tjerve që si gjenë dhëtë. Ku e kishtë mullu një gjagjaj kësaj sosës. Sa ndë gjënë valijezë? Në valijezë kemi nëjtë deri sa në kanë qënë të pelenë. Kur shkullën beratin nga të pelena, e qënë në Tepelen, në kanë shkullë edhe në nga valjesë, në kanë qënë në Tepelen. Flasin shumë për Tepelen, më kënda konceptojmë do të. Ta shi unë du me të përru një shemëll. Në qoftë se këni pa filmin La Vita e Bella të Kolohausit, unë kur kam patë film, të betohëm kam jetu momentat e jetës time. Në ato krevatat pala-pala, vetëm me 20, me 80 centim për njeri. Nuk në leshin me majtë zjenë më ngrofë. Ishte një gazerë me madhe. Më falni, e, është një gjënë të mërshme, po nuk ishën mundësi me majtë pastërti gjithë njerëzit. Në qoftë se ishe i familje pasërt, bishin një njeri me morra, që njësë kemi mujtë me nejtë kur pa morra. Se pa i vutë e shatë në trupë, si lashim i veshim një kutit vogël, se s'kishim kur gja me veti mas shpirti. Vishin morra të hyshin të shatë e lame, se pas ka një cilësi që njekin gjithë morë vendin e pastër. Që të themë se si kemi jetu në Tepelen, gjela po themë pa gënjeshtra ishte me kënyma, bëllgur me kënyma. Grosha ishte, mund që kishe 10 kokra grosh në tas që t'jepshin me grosh, pa asë një grosh pa 2000 amrancë ishte. Pra ne unë sot ju themë gjithë njerëzve që janë të më një gju, besoj shumë të Zoti, kam qenë gjithë jetën ti me ndurë të tia, që jam sot këtu mas gjithë këtë nevujtjeve, se kam kalu edhe smunje shumë të rana, kam kalu militencën mas e kam ardhën lushnje. Edhe them që kemi shpëtu vetëm nga nima e Zotit, se s'mon t'jetojnë njerëzit me kësi së gjellash. Më vonë në prunë një mel që ishte i vogël si punë orizi, po gjella jo në zihësh në fuqijat preme përgjysë, vun disa vega që i veshin zjenë, edhe këto lëshoshin një gjënë si të zezë, që atërizin si melë, ne hashin bojhin. Ju të betohëm është me e bardhë kjo. është me e bardhë kjo gjaketa ime, se sa bëhësh ajo rizë, po ne mëllëshim sëjtë e hashin. Buka për ata që s'punoshin ishe 400 gram, për ata që punoshin 600. Njerëzit e mërshin të dera e furës, dheri sa hyshin gazermë,
nuk kishin më asnjë kashat, ata që s'kishin vullnet me da. A vdiq kush? Nona jonë kanë vdek shumë. Fmi njëherë, se sejftin a kanë qu të gazermat e Turanit, që ishin më largë nga Tepelena. Në pjesë malore? Po, ishin ku ishin vorret italiane. Aty ishin edhe gazermat. Masan ju bon shumë njerëz, nuk delshin ato tri gazerma që ishin... Së mjafton të vend? Nuk mjafton të vend, i nga kanë zbritën Veliqot. Në mes vjosës e Veliqotit, ku është Kalaja, aty poshtë janë gazermat e ushtrisë italiane, aty nga kanë fut, kanë qenë 6 gazerma. E një shtate që e patën bo gjysmën për banja më ula njerëzit, e gjysmën që i gatuishin gjellën, të gjitha të mushu nga plotë e për plotë. Por një dhimje të madhe ndjej për popullin e Mërditës, kur është vra Bardhok Viba. Kamiona pa pushim, me njerëz të varfën deri atje ku nuk mbanë ma. Atje në Turan, ra dizanteria, kur ishin pa ardhë këtu, edhe kanë dekë mrena i 24 orëve 32 fëmijë. Dytë fundit kanë qenë dy binjakë që nëna vetë mbeti pas një fëmijë, dy lule që edhe sot më vjen të qaj kur kujtoj ata dy fëmijë si dy engjëj të shtrim të ftofun. Qa mbi emri ti? Cuklina majmend që kishte ishte nga malësie madhe. Për ata fëmijë është përshtypja gjithë çka kam për të tregu, për ata dy fëmijë si dy engjëj edhe i kishte vesh bukur, se diken kanë marrë me plaçka, kurse disa familje kanë marrë pa gjama së shpirti. Ne në Berat, një lek që kishin nëna tona, kemi bletesha me fjetë, kemi bletesha me veshë. Sa vjeç ishin binjaka? Binjaka ishin një vite një muaj, një vite dy muaj, kaq. Po di që ishin pa hecë, nuk kishin hecë ata dy binjaka. 32 fëmijë? Urna? 32 fëmijë vdiqen nga dizanteria? 32 fëmijë, nga dizanteria, se mjekë nuk ishte. Sa vjeç ishit ti në atë kohë? Fëmi? Unë, kur kanë vdekë ata fëmijët, kisha moshë dhejtë në mars edhe kisha kalu disa muaj kështu. Fëmi dhe ju pra? Fëmi edhe vetë. Po atë se harroj kur, ata fëmijët e vegjël se harroj kur. Ka shumë gjëra që s'harrohen. Unë jam me 3 herë një diskale. L2, L3, L4, me rezonancë magnetike. Me demo kockore edhe degenerim të gjitha disqeve. Sepse na niqin majtë malit Turanit, me zbrit një gjysëm metro kubi drunë gjade poshtë që ta mërshin makinat. Me gjithë dhe kamera mund të fiksoj zonjë një shumë fisnike nga disa që fryen dhe shfryen e për parlamentet tonë. Fytyra jo dhe të shfryen ju eshme fisnike. Edhe pse keni kaluar. Unë ju them të drejten. Ashtë në është ani marri si mund të thotë kjo këshu të gjë. Ne kemi qenë familje patriotike. Mirakaj. Mirakaj. Por dhe mirlikët. Edhe mirlikët, sigurisht edhe aty ku kam shku, dhe kanë qenë mitë se ka pas gjedhagjën tim për minister, kur ishte kryeministër Mustafa Kruja, si njeri patriot. Ka pasu një shkrim Aleksandr Meksi që shkruan pikrish për patriotizmin e mirlikës. Po. Edhe... Në Shqipëri akoma vazhdojnë etikohen si kolaboracionist, si fashist. Sigurisht, po aj ka qenë peteni Shqipëri, se ka desh me shpëtu atë që mund t'i shpëton të pushtimit italian. Asaj të keqet madhe. Se sa ka ardhën pushtet, ka heqë shpatat e fashizmit, i ka thanë Jakumonit, Shqipja jonë s'ka majtë për krenarën e Skënderbeut, si për kokës, e do majtë shpatat e fashizmit në dy krahët. Ka formu milicinë shqiptare që mos jenë karabinjerët italianë me sunu venin, ka heqë gjithë këshiltarët italianë, ka marrë këshiltarët shqiptarët, gjithë ata njerës që ishin, që kishin punu me shpirt për Shqiprinë. Në për ministri? Në për ministri, këshiltarët e vetë. Se në kotë zogut kanë qenë këshiltarët italianë? Po, ashtu dhe. Edhe... Por kjo që më ka ati familjes? Me gjithë ate që kam... Në 25-ën kam dalë 92-shin nga gradishti Lushnjës. Është një fjalgoje, 25, 92. Edhe në është ajo duket një marri aty në që të më një gjojnë dhe juve që po boni këtë mision e kush më një gjojnë, të kishin regullu Shqipnin, të kishin bo mirë Shqipnis, por jo që lanë fshatarin. Malëcorë tonë si kanë shu trojet e veta kur në kurës në gjdo regjim që ka ardhë.
I kanë shu vetëm prej komunizmit trojet e veta, se komunizmi i la me gishtë ngoj vetëm 4 muret e shpise dhe rrethimin e oborrit ja kishin heq. Malcori nuk mund tjetoj pa pas penën e qeve, Malcori s'mund tjetoj pa pas qumshtin e kosin, Malcori s'mund tjetoj pa pas pullën e vezën. Ato arritën me marrë 200 gram qumsh në kooperativ për familje. Atëherë, që do bante Malcori që s'kishte me që me punu trollin e vetë ma? Detyrun e morën rrugat, e morën qytetet, të i thanë edhe Qeqen, që Malcori tonë kanë qenë shumë të nderum, edhe i përshëndes me shumë dashamirësi kushdo që më ndigjon, se i kanë majtë 7 vjetë njerëzit tanë, vetëm se i nifshin se janë njerëz të nërshëm e patriot, pa i dërzu asë njëherë. Kanë hynë burgje, kanë provu shumë përsekutime në familjet e tyne, ku janë taratisunit, që banë taratisunit, taratisunit rishin pod, komunistat hashin drejt poshtë. Edhe ata jo thoshin tash i kaluan drinin. I mbanin në përshpite tyre, duke rrezikuar. Edhe unë i përshëndes me shumë dashamirësi se kanë vujt shumë prej regjimit komunist, sepse kanë majtë 7 vjetë një gjo që s'ka babakinë, asë një krahinë, vetëm duka gjinë edhe në pukë që i kanë majtë taratisunit, deri në 51-shin. Dhe më dhe, deri në 51-shin, në përshpine majtësorëve, ka pas nga këta taratisur, po i themi. Edhe Ardohan, edhe Gjak do derë. Ramiz Aliyev. Hipokrit në servil. Plak e agenturës. S'pun jam ma keqen e politikë. Menesheu ishte një terrorist. Enver Hoxha. Antikomtar. Ne vezbëm të dyra, ju në marxisa. Bazament i ekuilibrit moral dhe identitetit shqiptar. Këtu. Enver Hoxha është një jeniqer i stalinizmit. Pranimi i partive të tjera do të dorëzosh qelësat për shtetit. Nezhmia Hoxha. Pjesë e setit të agenturës. Nezhmia Hoxha është panterëzesh. Zonjusha me flokë të thinjora. Babavarët e tyre nuk i vram sot. I kemi vra gjatë 20 vjetëve që i kanë shkuar, 25 vjetëve. Edhe unë propozoj të arrest. Po mirë, tak. Po si më grishë? Ka fort, po si? Po lute. Partia ime më arreston? E, po partia të me të arreston se kemë më fajtë. Edhe i kanë majtë. Edhe i kanë majtë me shumë dashamirësi sa në një katon të pukës, të gjithë barit e dhive i kanë pa, delshin rrushin dhitë, ju adishin shpelën, e në mramjet ju thoshin hajden i flenin shpinë tonë, e në njësë që unë i delin shpelë sa shftoftë, se nëzjershin dhitë me hangër kranësa, të bulzat dhitë i kulosin, nuk kanë gale. Dhe me thanë që edhe barit e vegjel, i pyqin komunistat, jo, si kena pa, kështu që unë me një dashamirësi, pambarësisht se koha regjimi gjatë në është shumë vetë, pa me hynë rrugë të tyne. Nga e keqja kanë hynë se jo se kanë qenë njerëz me tratuken, edhe kanë pas shumë veti që të amerojnë shqiptarin, gjithë shqiptarët para komunizmit. Për të më vjenë keqë shumë që jo ka heqë këtë veti, sepse populli jonë nuk ka pas kulturë, po ka pas një traditë shumë të bukur, mikpritëse, dashamirëse. Edhe këte ja u hoqë i komunizmi, për këte më vjenë shumë keqë, për njeri unë që ka... E keni emrin Klara, një emër që emri bukur. Mu ma ka një të Agja, se Agja ka qenë në rarësimtarët e parë që ka dalë në rrethin e pukus, edhe hala ime e shoqja Gjelosh Lulit, që e kanë vrarë në shpela me trahti, edhe nuk ju ka gjetë as koka, po vetëm trupi, ka qenë në rarësimtarët e para bashkë me motër Mustafa Krujs, të dyja kanë studiu në stigmatinët e Shkodrës, e kanë qenë në rarësimtarët e para të Shqipërisë. Do të kemë një ndërprerje, pikrisht për të kujtuar se kush ishte shkaktari këtyre vojteve, regjimi komunisti Hoxhës. E nësërti, do të kthehemi përsëri në studio.